përgjegjshmërinë që tregoni në sezonin turistik për të shërbyer atyre që vizitojnë Vlorën. Sigurisht kam ndjekur me shumë shqetësim gjithë shqetësimin tuaj, e ky nuk është takimi i parë. Në momentin e parë që u shfaq një problematikë që lidhej me bashkëndrimin e punës të gjithë juve në lidhje me sezonin, me muzikën, me problematikat që shfaqen në territor, kemi bërë takimin e përpara disa kohëve në bashki dhe ju kërkova që të gjithë ju të sillni disa dokumentacione që ishin të nevojshme për të parë dhe ajustuar punën që kishte lidhje me institucionin e bashkisë Vlorës. Ndërkohë që për fat keq u përgjigjen vetëm 3 nga të gjithë bizneset që unë ja kërkova këtë gjë. Do doja shumë vërtet që të jeni pak më shumë solidar dhe të bashkunojmë shumë me njëri tjetrin në mënyrë që të gjejmë zgjidhjet më të mira, ashtu si dhe në këtë rast. Është përcjell nga shumë media në të gjithë ekranet televizive, në mediat sociale, problematika e shfaqur nga të gjithë ju për sa i përket muzikës dhe fashës orare. Unë mora përsipër që të vi të takoj dhe të kontaktoj, ashtu siç jemi në kontakt prej më shumë se 4 vjetësh tani më, që kur keni filluar së bashku bizneset lungomare për çdo çezëm që prishet, për çdo mungesë energjisë elektrike, për çdo problematikë me ushqyesin, për çdo puset që duhet hapim, për gjithë ata që ju bezdisin, qoftë nga strukturat apo nga problematikat e tjera që shfaqen të gjithë ju, dhe në këtë rast ky është një shqetësim i madh juaj dhe unë nuk mund të rija indiferent. Unë do t'i shpjegoj disa gjëra si mjek në radhë pak. Sepse sot kam biseduar me një nga ekspertët e Komitetit Teknik dhe i thash shpjegoja një njerëzve qartë se çdo të thot muzikë me zët lartë. Duket sikur muzika me zët lartë në vetveten e saj është ajo që juve ju shkruar ideja që shpërndahet virusi nga valët muzikore. Në fakt është komplet e kundërta e gjithë kësaj gjëje. Kur ka muzikë me zët lartë, njerëzit për arsye të muzikës nuk dëgjojnë njëri tjetrin dhe duhet flasin më gjithmonë më shumë. Dhe i detyron të afrohen më afër njëri tjetrit dhe të nxjerrin më shumë spërkla. Virusi në fund është këtu akoma midis nesh, pavarësisht se rastet i kemi pak, por kemi shumë vizitorë. Dhe ne nuk e dim nëse të gjithë vizitorët janë të shëndetshëm apo jo. Dhe sa më kufizime të ketë, ka një grup ekspertësh që vlerësojnë të gjithë dhe kanë dhënë fashën orare, që është deri në orën 10. Dhe për fat, tani kryeministri ka dhënë një orar tjetër, që është në orën 11 dhe nuk është një gjë e vogël, absolutisht është një orë më shumë. Dhe ajo që diskutova me Vasil Bedirin, që komunikova dhe që organizoi këtë takimin me ju dhe u falenderoj gjithëve që jeni kaq të gatshëm dhe erdhët kaq shpejt në këtë takim, është që të jemi të gjithë të mirë kuptuar dhe do t'ja them shumë shumë miqësisht. A skena që kam parë dje nuk është një gjë që na nderon. Sepse në fund ne jemi në turizëm, ne jemi në kulmin e sezonit turistik. Këto janë ditët tuaja, këto janë ditët tona, se kemi bashkë të gjithë. Dhe në momentin që krijojmë kakofonira të panevojshme, megjithëse ju keni të drejtë, por në fund mjekësia ka disa rregulla, të cilat përcaktohen nga një grup ekspertësh dhe unë erdha thjesht t'ja sqaroj këtë gjë. Sa më shumë muzikë të ketë, aq më shumë do bërtasim, aq më shumë do krijojmë mundësi për të infektuar dikë që kemi përballë. Prandaj duhet të jemi të gjithë mirë kuptues, sepse mund të ndodhim që është një gjë që zvaret as nga ju, as nga unë, as nga askush. Nuk ka sistem mjekësor që të vi këtu përballë dhe të thotë tu do ndaloj virusi, do ri vetëm te ky dhe nuk do vi te kun. Jemi përballë, është gjithë njerëzimi kështu. Nuk e kemi zgjedhur këtë situatë. Jemi përballë një situatë me cilën do të përballemi. Ço do ndodhte nëse brenda një muaji shifrat do kërcejnë në Vlorë nga 2, 1, 3, të shkojnë në 300. Do ta mbyllim në 6. Sepse nuk kemi ç'bëjmë, nuk ka rrugë tjetër. Ne e kaluam këtë rrugtim. E kaluan të gjithë njerëzit, po ndodh në qytete dhe në shtetet të civilizuara që kanë ecur përpara me çdo gjë tjetër. Dhe ne nuk kemi pse të bëjmë sikur ne nuk e shikojmë ose të mendojmë që me atë natyrën tonë vlonjave që ku ka nes na bën që virusi po na bën sigurisht. Sa prej nesh kanë humbur njerëz të afërt në familjet e tyre. Sa janë pafund. Janë pafund. Nuk kemi pse të jemi kaq jo mirë kuptues. Absolutisht që keni të drejtë. Dhe unë kam thënë atë pjesën tjetër që hajde të diskutojmë për atë që mund të rregulloj bashkia dhe ju nuk erdhët. Kanë ardhë vetëm 3 nga ju, zotria që është atje dhe 3 të tjerë. Keni pasi probleme e taksëm, në di shumë mirë, ajde ta konsultojmë, ta regulojmë dhe të përpiqemi çfarë mund të përmirësojmë në mënyrë që dhe ju mos të jeni me humbje nga këto biznese. Pse do të vinë neve, taksa vinë i falë? Tani... Pse do të vinë neve, a jam tak e mërë të taksa pa pusë? Okej, kush kishtë ankesa? Okej, i silni ankesa. Tani, do flasim me radhë, lutem, se nuk është. Një sekundë, lutem. Ta mbaroj pak, lutem.
Ndërkohë sot bizneset lumëmar, cili është qëndrimi që mbani kundrejt protestës së tyre? Absolutisht, mbi të gjitha, është qëndrimi i përgjegjshëm për të dëgjuar, ashtu siç kam pasur komunikim të përhershëm me ta në që nga dita që lumëmarja ka filluar të funksionojë. Ju e dini dhe gjithë bizneset e dinë që janë në komunikim me kryetarin e bashkisë 24 orë, 24 për 365 ditë vitit, jo vetëm me kryetarin, por me gjithë stafin e bashkisë Vlorës për problematikat që ata shfaqin për sa i përket shërbimeve të munguara apo të kërkuara të cilat duhet ju ofrohen. Sigurisht nuk mund të isha indiferent, absolutisht dhe nuk kam qenë, sepse ky nuk është takimi i parë. Ne kemi bërë një takim përpara pak ditësh në zyrën time në bashkim me një grup të mbledhur të bizneseve. Sot ishin shumë më shumë përfaqësues të tyre, diskutuan problematikat që ata kanë, qoftë me bashkin, qoftë me sjelljen e pretenduar nga ata të policisë së shtetit apo të segmenteve të tjera të cilët duhet të zbatojnë ligjin në fund fare. Ajo që ju kam treguar gjithve është që ka dy palë në respektimin e ligjit. Një palë është biznesi dhe një palë është policia e shtetit. Sigurisht që në qoftë se bizneset që kanë mësuar në Italinë fqinje shumica e tyre, e din shumë mirë që në qoftë se një restorant italian për para pandemis, mos flasim në kushtet ekstreme në cilat ndodhim, do shkoje në orën 10:20 për të kërkuar shërbim, ndërkohë që restorantet mbyllen, të thonë të gjithë që më falni, kuzhina është e mbyllur, restoranti nuk mund të ofrojë shërbim. Kjo duhet ndodhi edhe këtu. Në momentin që themi që fasha orare është në orën 12, në orën 12 pa një çerek, ju thuhet klientëve që ky është shërbimi i fundit, kuzhina është e mbyllur, në 12 nuk do të ofrojmë shërbim. Dhe kjo është rruga e duhur për të pasur një marrëdhënie korrekte midis ligjzbatuesve dhe njerëzve që duhet të respektojnë ligjin, dhe ne jemi të gjithë të interesuar për krijuar një klimë pozitive, bashkëpunimi dhe komunikimi të ndërsjellë. Në fakt, bizneset kërkojnë dy pika nga cilat bën më shumë theks. Një është zgjatja e fashës orare, po? Të funksionimit të tyre, dhe e dyta është le të themi redukimi i prezencës policore, e cili të paktën gjatë kohëve të fundit ka qenë shumë i ashpër brenda ambienteve të tyre, duke shkaktuar një farë paniku dhe të pushuesit turistët. Okej, atëherë prezenca policore un jam i bindur që nuk do të ndodhte kur në momentin që fasha orare do të ishte respektuar. Pra ka prezencë policore në atë moment që nuk është duke u respektuar fasha orare në ambientet e shërbimeve që janë restorantet dhe baret e qytetit. Por absolutisht unë jam i bindur që asgjë që thuhet, asgjë që asnjë iniciativë ndërmarr nuk shkon veç të shurdhër, por ka njerëz të përgjegjshëm që dëgjojnë dhe vlerësojnë situatat që kanë lidhje me shërbimet e ofruara në qytet. Sigurisht unë pavarësisht se jam i prirur që ti dëgjoj bizneset, jem në krahun e tyre, duhet ju them dhe atë kakofonin e pa fund që krijohet kur krijohet një ndotje akustike me muzikë, me DJ në lungomare, ndërkohë që ka vende të tjera të destinuara dhe ju e dini që me vendim të Këshillit Bashkiak, gjithë hapësira në plazhin e vjetër deri në zonën e Zvërnecit është e dedikuar për të pasur muzikë. Por kjo i takon ekspertëve që të vendosin, ashtu siç e shpjegova për të gjithë mediat, se si është situata e pandemisë dhe mbi të cilën ata bëjnë vendimarrjet për të pasur fashë orare të përcaktuar në bazë të kushteve në të cilat ndodhet territori. Në fund duam turizëm, në fund duam ekonomi, por mbi të gjitha duhet jemi të kujdesur për shëndetin e popullatës. Faleminderit juve.